Përshëndetje të nderuar miq, do të flasim për luftën në lindjen e mesme pas bombardimeve të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Çfarë pret tani botën, por si do ndikojë kjo luftë, ky konflikt edhe në Ballkan. Për këtë do të flasim me një nga ekspertët më të mirë që e njeh mjaft mirë këtë fushë, zotin Bedri Elezi. Zoti Elezi, përshëndetje. Faleminderit shumë. Përshëndetje. Nga duhet ja nisim dhe çfarë duhet presim? A duhet jemi të shqetësuar se luftën mund ta kemi tek dera, mund ta prek apo jo në mënyrë direkte apo indirekte? Ajo që duhet fillimisht ta theksoj është se unë para 3 dite kisha paralajmëruar që deri ditën e diel do të kemi një angazhim konkret ushtarak të administratës Trump përkatësisht ushtrisë amerikane në drejtim të çështjeve që lidhen me zhvillimet e armëve bërthamore në Iran dhe ndodhi ajo që kishim paralajmëruar. Fatkeqësisht stata e sigurisë atje është e rëndë për shkak se tani kemi një angazhim më të fuqishëm të forcave ushtarake duke tentuar që të shmangim rrezikun nga posedimi dhe përdorimi i armëve bërthamore të Iranit, i cili në vazhdimsi kishte kërcënuar, kanosur vendet fqinje dhe pashtu gjithë globin dhe kjo situatë padyshim që e rëndon duke filluar nga problemet që do të nisin apo kanë rinis me çështjet që kanë të bëjnë me sigurinë ekonomike deri tek konfliktet të cilat mund shfrytëzohen nga vende të ndryshme, të cilat kanë aleanca me fuqi të ndryshme të cilat kanë sigurisht obligime edhe në marrëdhëniet mes shtetësh. Në rastin konkret, ne kemi mjaft shqetësime nëse Serbia do të është e gatshme që të shfrytëzojë nga situata për të marrë detyra konkrete nga Rusia, e cila është aleat i Iranit për të hapur zjarre të reja, vatra të reja të zjarrit në Ballkan, në mënyrë që të kemi një shpërndarje të rrezikut gjithë globin, kështu që njëkohësisht t'jep presioni publik edhe rreth asaj që SBA ka ndërmarrë për të parandaluar zhvillimin e programit bërthamor iranian. Ju e theksuat pak më lart, por në këtë rast i bie që do kemi një izolim pak a shumë, sikur ju e theksoni edhe në postimet tuaja të Serbisë, si në lidhje me Iranin për furnizimet me dronët, po ashtu edhe me Rusinë? Ajo që ne fillimisht nuk duam që të ndodhë është nëse Serbia duke i parë gjitha këto zhvillime të ndërmarrë veprime jo sigurie në Ballkan për të defokusuar angazhimet e ndërkombëtare të sigurisë. Tek pjesa e dytë, nëse Serbia do të kuptojë realisht angazhimin e SBA-ve për paqe në të gjithë botën, përfshirë dhe Ballkanin, atëherë ne jemi të bindur që fillimisht Serbia do të pezullohet nga angazhimet që ka, sidomos në shkëmbime tregtare, para dronët në shahet të cilët ishin kontraktuar nga Serbia në një kontratë të posaçme që kishte me Teheranin zyrtare për të sjellur dronët në Serbi, do të dështoj për shkak të problemeve të sigurisë që ka Irani. Tani Irani nuk ka mundësi të mendoj fare për këto shkëmbime tregtare dhe këto kontrata që kishte realizuar me Serbinë, nga se do të angazhohet tek qoftë zbatimi i kërkesave për paqe të SBA-ve dhe partnerëve të saj, qoftë tek angazhimet në luftë. E dyta që është shumë e rëndësishme është fakti se Rusia tani është në një situatë mjaft të rëndë. E para zhvillimet që i ka në Ukrainë, sepse Ukraina ditëve të fundit po duket që po riorganizohet, ka plane konkrete operative për të ndërmarrë veprime të zgjeruara të mbrojtjes saj brenda territorit saj dhe ndoshta brenda territorit të Rusisë dhe gjithashtu programat apo kontratat e nënshkruara të Serbisë me Rusinë do të pezullohen për shkak të situatës aktuale dhe kjo mund të themi e bën në një farforme situatën më të mirë sa i përket angazhimit të Serbisë në përforcimin e ushtrisë saj me mjete të veçanta ushtarake që vijnë nga dy burimet se që përmendëm më herët në fakt edhe Kina, por që në këtë situatë ne kujtojmë që Serbia do të mendojë dhe duhet të mendojë për situatën e saj, nga se ka informacione që brenda vetë Serbisë, sidomos në Vojvodinë dhe në Novi Pazar, ka zhvillime për çështjet të drejtave të komuniteteve të cilat nuk zbatohen dhe ndoshta komunitetet atje do të kërkojnë të drejtat e tyre përmes rrugëve tjera. Pra, në Vojvodinë, siç po më thonit pak më lart, është një paralajmërim që nga aty mund nis shpërthimi? Ka zhvillime konkrete në Vojvodinë,
madje me sa kam informacione ditën e sotme është mbajt një takim mjaft i rëndësishëm i komunitetit atje, i cili në vazhdimsi ka kërku të drejta të veçanta, apo mund të themi të avancuar për komunitetin e tyre në atë pjesë, duke filluar nga ndarja e drejtë e taksave, do të thonë sepse siç duket Vojvodina është njëra ndër zonat më të rëndësishme të ekonomisë në Serbi, por që është jo e përfaqësuar mjaftueshëm apo në mënyrën e duhur sa i përket shpërndarjes së taksave, pastaj çështja të drejta të komunitetit i cili kuptohet që nuk është komunitet serb dhe që ka pas në vazhdimsi shpresa se Serbia do të veprojë drejt vlerave europiane dhe jo kundërta, dhe pashtu kemi zhvillime edhe në vepazor që realisht mund të konsiderohen si ndërlidhje të këtyre aktiviteteve të Vojvodinës që në fakt kanë edhe një mbështetje ndërkombëtare posaçërisht është Shteti i Bashkimit Evropian. Zoti Elezi, kur thot Vučić që kemi armë që janë sekrete që nuk i din, kujt i referohet? Çfarë armësh ka që mund të përdorë në rast të një konflikti? Në fakt, po, ne kemi pa disa deklarata që janë për konsum publik, për fillimisht për të ngritur besimin tek qytetarët serb në këtë situatë ku qytetarët serb kanë filluar të friksohen rreth asaj për të cilën ata kanë menduar se Serbia është një shtet shumë i fortë, Rusia është pashtu një shtet shumë i fortë të mbron serbët në të gjitha dimensionet, duke u bazuar edhe në marrëdhëniet që Rusia dhe Serbia kanë me partnerët ndërkombëtar përfshirë Iranin, Kinën dhe shtetet të tjera që janë kundër Shtetit të Bashkuar të Amerikës, por këto sfida të vazhdueshme për aleatët e Rusisë padyshim që e kanë friksuar edhe qytetarin serb. Dhe Vučić duke tentuar që të ngrit moralin të qytetarëve serb, po mundohet të promovoj gjëra të panjohura që në fakt neve e dim që ka disa raketa të cilat e ishin siguruar më parë me rreth të gjatë veprimin nga Irani dhe Rusia, dhe të njëjtat nuk i ka shfaqur deri tani më publik, por që kanë, mund të themi, potencial për të rrezikuar vendet të qoftë Kosovën, Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut apo Malin e Zi. Dhe në këtë rast kujtoj që ky është ai potenciali i fshat i Vučićit, i cili po tenton të përmend, sepse janë raketa realisht me rrezet mesme të veprimit që posedojnë edhe peshë specifike dhe angazhim konkret. Pra këto raketa mund vinë Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, më e pakta. Padyshim që mund të fluturojnë dhe mund të përshkojnë këto territore pa ndonjë problem në kuptimin teknik, dhe ka marrë parasysh faktin që vendet që përmendëm nuk kanë, mund të themi, radar që ndalojnë këto zhvillime, dhe këto ndoshta është ajo pjesa ku duke kërcënuar sigurinë e vendeve të tjera përreth njëkohësisht mundohet që të ketë, mund të thënë, në lupën e faktorit tjetër ndërkombëtar që janë Shteti i Bashkuar të Amerikës dhe Bashkimi Evropian për të qenë palë e rëndësishme në kërkesat eventuale që vijnë nga Bashkimi Evropian dhe Shteti i Bashkuar të Amerikës për mos cënimin e sigurisë nga dyshimi ballkanik. Ne i kuptojmë këto veprime të Vučićit, por jemi të bindur që kjo që ka ndodhur sot në Iran do ta bëjë të mendojë mirë të njëjtin, sepse pasojat do të jenë serioze dhe të bë dyshit që ishte sot në Teheran mund vi sërish Kosovë sigurisht në vitin 1999. Pra, për ta mbyllur me këtë, po shkoj tek postimi i Trumpit pa ditë më parë që në moment që fliste për lindjen e mesme përmendi edhe Kosovën. I bie që nuk e ka përmend Shkarazi sepse i ka dhënë një sinjal qartë edhe Serbisë në këtë rast, sepse satelitit krahu i kput i Iranit, Rusia ka problemet e veta si iku Irani, iku dhe Siria, plus me Ukrainën, edhe është momenti ndoshta po ta shikojmë një këndvështrim tjetër më i pafavorshëm i Serbisë. Kështu që paralajmërimi ishte i qartë i Trumpit, po ta marrim në këtë këndvështrim. Në fakt, Trump duke pasur informacionet e duhura ankora reale nga inteligjenca amerikane dhe zhvillimet brenda Serbisë në aspektin e organizimit të sigurisë nga dyshimi ballkanik përfshirë Kosovën, i ka bërë mesazh të qartë para se të ndodhë ajo që ndodhi në Iran, me të njëjtin mesazh që mund ndodhë edhe në Serbi. Të jeni të sigurt se ndërlidhja e deklaratës së presidentit të Shtetit të Bashkuar të Amerikës me zhvillimet në lindjen e mesme përkatësisht në Iran dhe bombardimit ditëve të sotme është njëkohësisht një mesazh i qartë për të gjithë ata, përfshirë Serbinë, të cilët do të tentojnë të pengojnë angazhimet e SBA-ve
për paqe, siguri dhe rend në vendet të cilat SBA ka ushtru, mund të themi, një partneritet kohë gjatë. T'jeni të sigurt që ky deklarim është bërë pikërisht para se ndodh ajo në Iran, në mënyrë që edhe populli serb ta kuptojë qartësi se cilat mund të jenë pasojat nëse të njëjtit do të jenë gatshëm që të mbështesin Vučićin në angazhimet e tij për të cënuar interesat e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Mos të hapim edhe një herë ta përmendni se SBA është shumë angazhuar për sigurinë nga shumë. Konkretisht forcat e saj ushtarake në Kosovë janë garanci jo vetëm për sigurinë e Kosovës, por të gjithë gatisit ballkanit dhe janë, mund të themi, asetet kryesore nga ku SBA-ja dërgon mesazhe të qarta qoftë Serbisë apo aleatëve të saj se në rast se do të prekë në angazhimet e saj të sigurisë do të përballet me sfidat të cilat i pamë në sotme në Tiranë. Zoti Elezi, faleminderit shumë për bisedën. Gjithashtu.